Po që jo vetëm mua, po ka shumë qytetarë të tjerë që kanë pasur të njëjtën mendim si mua, pasi SPAK-u është një strukturë që ka 3 vjet e gjysmë që funksionon, nuk ka pak. Nuk kanë qenë njerëz 2 vjet e gjysmë, jo 3 vjet e gjysmë. Në nëntor bëhen 3 vjet. Në nëntor, po më fal, 2 vjet e gjysmë. Në nëntor bëhen 3 vjet, sepse mandati kryetarit të SPAK-ut është 3 vjeçar. Dhe nuk mendoj që ata kanë qenë riosh në profesion. Të gjithë janë marrë si prokuror karriere për të bërë këtë detyrë, kanë qenë të ambientuar me procedurat penale, me të gjitha aktet ligjore dhe nënligjore që ka të bëjë me punën e tyre, dhe është e pafalshme të mendosh që mos kishin më dinamizëm dhe mos ishin akoma më prezent në fushën e drejtësisë shqiptare, në këtë realitet kriminal që ka politika shqiptare me shtetin. Mendoj që unë mund të legjitimohem të ankohem kundër SPAK-ut, por nuk besoj që legjitimohet kryeministri Rama dhe aq më tepër ministri i drejtësisë Ulsi Maja. Pasi jo vetëm që kanë pasur, sidomos Ulsi Maja ka pasur luksin, e them ironi që dy vjet rriesht ta ketë pasur kryesusin e SPAK-ut në Komisionin e Ligjeve, ku ai ka qenë kryetar i Komisionit Ligjeve, ku zoti Kraja ka raportuar. Por biles me ligjin e organizimit prokuroris mund ta theras dhe më shumë se një herë në vit për të raportuar për mangësit në detyrë. Jo vetëm kaq, por ministri i drejtësisë me ligjin për organizimin e prokuroris në rast se ka pasur pa kënaqësi për punën e prokuroris posaçme, mund të shkojë ke inspektori i lartë i drejtësisë dhe ta ankohet. E ka don kanë të veçantë ku ministri i drejtësisë mund të ankohet për punën e prokurorit të posaçëm. Përveç kësaj, pyetja e parë është, prandaj Eniza, sepse ka më shumë se sa 2 muaj që sa bie fjala për SPAK-un, ju keni qenë shumë e ashpër. Po pse zoti Rama tani po fillon dhe po ashpërsohet me SPAK-un sipas analizës tuaj? Unë mendoj që ndoshta deri tani për vërtetë SPAK-u më shumë ka goditur majta, se ndoshta sinjale dhe indicit e zotit Rama janë që do godas akoma më lartë dhe ndoshta akoma më afër ti. Unë mendoj që nuk është rruga e dur, sepse reforma në drejtësi duhet gjithë Shqipërisë dhe kryeministri i Shqipërisë me këtë goditje që ka bërë ndaj SPAK-ut e bën të cënushëm, pavarësisht se SPAK-u ka 100 kusure dhe ne gjithë to e dim, e bën të cënushëm, e politizon dhe nesër pas nesër në rast se dikush do ndiqet nga ana e SPAK-ut, do marrë një imunitet politik, do hiqet sikur është ndjekur politikisht. Don funksionon ose nuk funksionon? Zoti Rama sot në konferencë për shtyp tha që e lavdëroi për punën që ka bërë duke goditur në oborrin ton. Madje premtoi që vetë do të çojë nëpërmjet e dëgjuan dhe nisert. Do nëpërmjet njësisë antikorrupsion, do të çojë eksponent të lartë të Partisë Socialiste në SPAK. Pra, në lloj kuptimi, nuk është se ai po e frenon SPAK-un që të veprojë në oborrin e Partisë Socialiste. Unë do doja më shumë të kishte vepra nga kryeministri Rama, jo fjalë.